Urdhri I ministrisë është që dritaret duhet të jenë të ajrosura, duhet të jenë hapur, por temperaturat janë shumë të ulta dhe fëmijët mund të kenë ftohtë. Si e shef ti këtë urdhër të ri? Po çfarë bëjmë tani? Dhe ftohtë mund kenë. Ti mbajmë hapur thua? Jo, më çfarë hapur do të kenë ngrohjet, ngrohen. Këtë vendimin e ri të ministrisë që duhet të rinë gjatë gjithë kohës dritaret hapur, si e shihni? Është problem apo jo? Tjetë e nevojshme dhe për ato dhe për mësuesit dhe për fëmijët, se di? Fëmijët nuk do ftohen, temperatura shumë të ulta është, ftohtë është, po. Në shkollë këtu kanë kushte ngroje për shembull? Vajza thotë që po, jemi shumë ngrohtë. Me çfarë kondicionere? Besoj me kaldarën, nuk e di, se nuk jam futur brenda, po vajza më thotë që jam ngrohtë. Jam mirë. Me çfarë ngrohtë? Me kalorifera. Po dritaret i kanë mbajtur hapur zyrtarisht? Disa herë po. Keni pas ftohtë ju? Jo. Fare? Fare. Është vendimi gabum. Për mendimin tim është vendimi gabum sepse fëmijët janë shumë të vegjël. Plevitosen. Mendo, mund të rrish ti me dritare hapur ose mes rrugës në mëngjes? Nuk është. Mendimi im është ky që hapja dritares të bëhet me orar. Me orar të caktuar. Kanë 5 minuta pushim, mësusja ti hapi dritaret. Filloj mësimi, mbyll dritaret. Pastaj kjo kohë nuk është për gjithnjë. Pun një javë dhe do mbahen të mbyllme. Po mbesa është anë ku, kam ftoht nëna mërdhif, thot. Mësusja ju thot mbyll një dritaret. I mbajnë dritaret hapur nga pandemia, por këto ditë ti kanë mbyllur. Po ju i thoni zyrshës mbyllë dhe se kemi ftoht? Po, i themi po edhe ajo i mbyllë. Po, i këshu me që ngrojnë juve? Nuk kemi ngrose. Ska fare? Ja. Fare, po kaldaja, kondicionere? Kaldaja kemi, po nuk është ngrojnë shumë. Nuk vetëm nëse vendos duart aty ngrojnë. Kondicionere ngrojnë ato, po? Janë ankuar që fëmijë për këtë po, që kam fëtë? 12 nëzënës janë, 12 vete, nuk janë një dhe shumë. Qa thoni, mbajnë hapur dritarët zyshën? Po, po. A keni ngroset e shkolla, shofë që e veshë me dorejzda? Mërdhifim, klas, panerri me gjupa. Ja, po kaldajat janë ndezur? Kaldajat po, po na i qik ngrofin, nuk ngrofin shumë, a i shumë, sa duhet. Po këtë dritaret, a i hapin zyshat, a keni ftohtë? Ftohtë kemi, po duhen hapur se kemi me lishë, nuk kemi qa me bo. I hapin shpesh dritaret, apo kur keni ftohtë ju i mbyllin? Kur kemi ftohtë i mbyllin, kur s'kemi ftohtë i hapim që t'a i roset. Në 5 minuta për shumë i ajrosin? Po, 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 i ajrosin. Jo, s'është ankuar, ka ngrofë se shkolla. Po, këtë urdhrin që zyrsha tani po i mbajnë dritaret më shumë hapur. Si, si mendon është? Kam dëgjuar, se kam dëgjuar. Po dhe jam dakord, nuk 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 j